dashurmiqi, mirë rikthyer sërish në studio në kuadër të emisionit të drejtë për drejtë të mëngjesit. Ka ardhur koha që minutat në vijim t'i kalojmë së bashku me mysafirin në studio. Dhe si çdo ditë tjetër edhe sot do të kemi të ftuar në studio dhe do të flasim për një temë aktuale gjithmonë interesin tuaj dashurmiq. Kam nderin dhe kënaqësinë që para jush të prezantoj doktor Sedri Hulej, përgjegjësin e emergjencës, repartit të emergjencës në Spitalin e Prizrenit. Doktor Hulej, mirë se erdhën në emision. Mirë se gjem, edhe ne përshëndesim iniciativa tuaja të stafit tuaj punës. Mundohemi që të jemi të dobishëm për shoqërinë tonë ku jetojmë dhe punojmë, dhe normal që të me bashkëbisedimin tonë sa do kudo që t'i sarëm disa gjëra që mund t'jen njerëzit e informuar dhe t'ju lecëm atyre që gjatë tyre mujve të verës normal të kenë përveç obligimeve respektivisht dhe informatave tjera të kenë ndër një informat qëtes nga shëndetësia që të kalojnë verën respektivisht qasët e verës sa ma të shëndetëshëm, sa ma me pak që regullime. Faleminderit për gati shmërin tuaj për që jenë pranesh dhe pran shikuesve tanë. Në qofshit, ju përshëndes Sasha dhe juve dhe gjithë qytetarët. Cilat janë angazhimet më të mëdha të stafit e emergjencës në Spitalin e Prizrenit? Shumë pyetje me vend, shumë pyetje e mirë që do të qartësoj edhe për të gjithë ata që janë të interesuar, që për çdo ditë kërkojnë ndihmë në repartin e emergjencës. Reparti i emergjencës është një prej institucioneve ku gjithmonë është dyert janë të hapura. Praktikisht çdo moment, çdo mostem, çdo sekond, çdo minut vinje dikush kërkon ndihmë mjekësore. Dhe normal ajo është një gatishmëri them e madhe e personelit, por kërkon them edhe angazhim edhe fizik, edhe psiqik, edhe koordinim të punëve, që gjithë qytetarëve që normal jam syn kërkojnë një ndihmë, kanë një besim për një institucion, për personelin mjekësor, them është përgjegjësi edhe obligimi madhë. Ne normal me potencialin ekzistues që kemi, mundohemi që çdo qytetari pa dallime t'ju ofrojmë ndihmën më të mirë të mundshme. Megjithatë, po them potencialin profesional, pajisjet mjekësore, edhe normal kohën që sa intervenimet janë sa më të shpejta, sa më efikase. Jemi duke e ndjerë dhe ngritjen e madhe të temperaturave në mënyrë shumë të shpejtë. Si ka ndikuar kjo, a shtua numri i pacientëve pas ngritjes së shpejtë të temperaturave? Veç kohët të them, këtë period kemi lëvizje të ndryshimeve atmosferike dhe normal kemi përditshmërinë e pacientëve, përditshmërinë çrregullime shëndetësore të patologjisë të ndryshme, por megjithatë janë specifikat, dikun të edhe faktorit termik, të them edhe ftohtësirat e larta, po dhe nxehtësirat e larta, çrregullojnë gjendjen shëndetësore, prishin balansin, prishin ekuilibrin ose normalitetin e them funksionalitetit të organizmit në tërsi, por dhe më thonë mund të bëjnë çrregullime të leta ose të dikush të më të rata. Dhe çfarë tretmani u jepet në ato raste? Neve, them, ballafaqohemi me kisha me thënë, me të gjithë patologjit humane. Edhe që çrregullimet akute, ose çrregullimet e menihershme, jemi të balafaquar, thash, për çdo ditë, dhe normal ne jemi të profilizuar, me profesionalitet adekuat, jo vetëm mjekë, po dhe personeli mjekësor, ndimës ose infermierët, edhe të tjerët, dhe normal në kuadrë të institucionit, ku punojmë të spitalin dhe tërsi, se cili din dhe tyrat e veta në ato momente, që të veproj në mënyrë tash ma të shpejt, sa ma profesionale dhe të vënë në dispozicion të gjithë atë që ka, dhe më thonë, institucion, respektive shoqëria që ka dhonë për ata. Ne zakonisht pacientët së pari i vlerësojmë një vlerësimi shpejt, kur janë rastet e randa, edhe me njëherë, dhe më thonë, një tretman i shpejt. Praktikisht, edhe vizita mjekësore bëhet më shpejt, edhe trajtimi bëhet i shpejt, edhe diagnosifikimi bëhet i shpejt. Normal kemi numër gjithmonë, vazhdimisht kemi punë, por duhet t'i selekcionojmë. Normal i jepet ndihma dhe njerë kur vinë në disa raste, i jepet ndihma më shpejt atyre që ju kërcënohet jeta. Ku ka çrregullime, dhe më thonë, të rënda të sistemit kardiovaskular, ku ka, dhe më thonë, humbit të bedijës,
humbjet e vedijes, ranit e presionit, ose shtimit e frekuencës zemrës, ose çrregullimet e më të lloj-llojshme që janë të mundshme. Por ne veprojmë në atë mënyrë që duke i ditë çka kërcënon më shumë, për qëndrohemi vëmendjen dhe them profesionalizmin ton e vëmë në dispozicion që sa më shpejt të stabilizojmë një njeri, një pacient, qoftë i rritur, qoftë i vogël, qoftë i kësaj gjinie, qoftë i kësaj tjetër, i kësaj feje, i këtij kombi, i kështu me radhë, pa dallime të gjithë qytetarët që kërkojnë ndihmën në institucionin ton. Mbetemi akoma tek temperaturat e larta që vërtet shqetësojnë të gjithë qytetarët për shëndetin e tyre. Si mjek që jeni, cilat janë simptomat e para që mund të shkaktojnë një sëmundje tek pacienti? Kështu mund të them, temperaturat e larta mund të ndikojnë, do me thonë, paka shumë negativisht të gjithë organismat. Por, duke e pasur parasysh se shumica njerëzve marrin barë mjeke, marrin barnat dhe normal kontrollojnë sëmundjet ekzistuese. Temperaturat e larta, ekspozimi i temperaturës e lartë, ose edhe goditjet e diellit kemi, që është një çrregullim më i rëndë, nga se goditja e diellit ndikon në sistemin nervor qendror, ballafaqohet me një patologji më të rëndë, që don normal një përqendrim, respektivisht një vëmendje më të veçantë. Dhe normal, neve me ato vite përvojë pune dhe gjithë stafit punus ku jemi, dim mjeshtrinë njëri tjetrit dhe kërkojmë, bëjmë atë që është e mundshme, por nëse kërkohet një ndim, them, mendojmë se kemi profesionalistë edhe më të tjerë, normal i ftojmë që së bashku të bëjmë një punë edhe më të mirë. A keni staf mjekësor të mjaftueshëm? Emergjenca kemi dikund them numër më të pak të mjekëve të specializuar, jemi në pritje, jemi normal në bashkëpunim me institucionin, me udhëheqësinë e institucionit dhe normal me kuadrët udhëheqëse që të shtojmë numrin e profesionistëve të emergjencës. Por besoni që është paka shumë, se cila dhe kemi kësi si ka vlerat e veta, është punë e rëndë. Për këto vite sa punohet, numri është nga dalë dhe them enda është i vogël për nevojat e qytetarëve që respektivisht për nevojat e institucionit e tjilë. Me gjithat, me atë potencial që kemi në dispozicion, konsideroj se bën punë të mëdha, bën punë efikase, arrijën suksese të cilave të gjithë ne personeli mjekësor dhe në përgjithësi qytetarë si qytetarë ju gëzohemi. Çdo suksesin në vendin e punës, po që kudo që arrim suksese i gëzohemi dhe normal mundohemi që ato përvoja ti të ngrisim gjithmonë, por edhe ti përcjellim të qenratat. Zotri Hulaj, cilat janë rastet më të shpeshta për cilat edhe kërkohet të ndihmë në emergjensën e spitalit rajonal? E thash pak më parë, po përsëriti se ja vlen që kemi them rastet të fillojnë prej të gjitha sëmundjeve humane. Në emergjensë vinë rastet me çrregullimet të vedijes, me rramjet të tensionit, të lënduar në aksident, të lënduar në industri, të lënduar në vendet e punës, kudo që janë, qoftë nga rrima elektrike, qoftë nga, nga mjetet punuse, qoftë me sharë, qoftë me brisë, qoftë me matë lojlojshmet. Andaj, kur edhe e cekët që në këto ditë vape, temperature, dhe me thonë gjithmonë si faktor shtesë, përveç dhe me thonë një lëndimi ose një qregullimi kardiovaskular, kisha me thonë qregullimi të punës të zemrës dhe tensionit të lartë, ose qregullimeve tjera, ajo temperatura ndiko negativisht nga se emolis njerën e bje tensioni, rritët të frekuenca, djersitet, përmes djersitet, humbin lëngjët, andej, e para që mund të bëjmë, do me thonë, stabilizimi i vijes venoze, rikëthimi i temi lëngjëve të humbura, stabiliteti kardiovaskular ose hemodinamik, kisha me thonë, edhe në këtë mënyrë, ne për çdo ditë punojmë pa ndërprerje, ditë e natë, do me thonë, për çdo ditë me ekipet punuese.
Kur jemi tek temperaturat e larta, dit lidhemi pak edhe me infeksionet virale. A shtohet edhe rreziku nga këto infeksion? Po, infeksionet gjithmonë janë pjesë përcjellëse gati e çdo patologjie. Por në këto momente infeksionet virale gjatë verës dominojnë infeksionet virale, respektivisht infeksionet e traktit digestiv. Ato janë më të shpeshta nga se ushqimet të cilat njerëzit i shfrytëzojnë më shpejt mund të kontaminohen. Edhe normal, duke pasur nevojë të gjithë që të ushqehemi ndonjëherë, domethënë mund të marrim edhe ushqimin e kontaminuar, edhe normal të shkaktojmë edhe infeksione them të traktit digestiv, të cilat normal çrregullojnë në përgjithësi gjendjen shëndetësore të një organizmi. Për atë arsye është më rëndësi që të jemi më të vëmendshëm. Qoftë gjatë puneve, qoftë gjatë ushqimit, qoftë gjatë them gjëra që nuk i dim të kërkojmë ndihmë aty ku ofrohen informata adekuate. Dhe në këtë mënyrë mendoj se mund të them të pajisemi me njohuri shtesë, respektivisht qytetarët tonë të gjithë pak a shumë dinë, kanë informata, kanë njohuri se si të gjenden situatat ndryshme, por atëherë kur nuk mund të zgjidhin problemet vetanake, kur nuk mund të zgjidhin me më të afërmit me e tyre, atëherë normal institucionet shëndetësore janë isha me thonë në çdo hap me mjaft them personel dhe shpesoj se secili e bën detyrën e tyre për të ndihmuar dhe për të stabilizuar njëri. A është rritur numri i njerëzve të cilët kanë kërkuar ndihmë në emergjencë kohëve të fundit? Po, mujt e verës nuk isha me u thellu në statistika, por megjithatë vrehet gjatë mujve të verës, veç në qershor, jemi në fundit qershorit, muj korriku gjithashtu edhe muj gushit janë mujt me numër më të madh të pacientëve. Andaj, për personelin, për punët që bëhen në institucionet tona, është një ngarkesë më e madhe, pse njerëzit shumica e shfrytëzojnë pushimin gjatë këtyre mujve. Andaj, personeli ndonjëherë normal në marrëveshje me stafin menaxherial bëhen korrigjime adekuate. Domethënë pikat respektivisht institucionet ku duhet të plotësohen me personel plotësohen, por megjithatë domethënë është pak a shumë një disproporcion. Njerëzit në punë shkojnë në pushime, a numri i pacientëve rritet. Andaj edhe qytetarët duhet të kanë mirë kuptim ndaj personelit. Normal ne kemi gjithmonë mirë kuptim ndaj të gjithë atyre që kërkojnë ndihmë, por ndonjëherë them kur vihen më shumë njerëz, më shumë të smur, më shumë të lënduar, edhe normal me atë potencial që kemi, nuk mund është ta të më rinjë të menagjot me një fluksi madhë, por për sëri kemi mekanizmat që shkërkojmë ndim për institucionit, pasë gjithmonë është edhe një person që paka shumë mund të ofronë ndim nga repartët tjera dhe të alokoj ose të sjellë të shtojnë numrin them të punëtorve në institucionin, respektivisht në vendin ku kërkohet. Nësa i përket repartit e emergjensës, doktor Hulaj, a ka pas raste fatale? Gjithsesi në këtë problematikë jetësore, ku ka çrregullime them edhe kuantitative edhe kualitative, prej më të lehtave deri te më të rënda, ka edhe raste fatale. Rastet fatale normal smundjet kronike e kanë edhe ato një rjedh, ndonjëherë kisha me thonë normale, moshat e vjetra, personat me smundje kronike, me moshat e vjetra, janë ata që ma vështiri bëjnë balë, dhe me thonë edhe ndryshimeve të temperaturave, por edhe smundjeve ekzistuese, dhe normal ndonjëherë edhe përkundër ndihmave të mundshme e mjekësore më të mirat, kisha me thonë, ma me kohë të dhëna, mund të përfundojmë me fatalitet. Por është edhe brengos se që edhe në lëndime, e sidomos në aksidente, në pastaj në gjatë puneve të ndryshme, me rëndësimet nga lartësia, qoftë në shtëpi, qoftë në natyrë, gjatë aktiviteteve të tyre që kryjnë qytetarët, edhe aty mund të ketë thash aksidente fatale, kemi thash rëndësime nga lartësia që mund të mbarojnë me thyrje, respektivisht me traumë të rëndë ose me lëndime të disa sistemeve, dhe normal ne mund të bëjmë shumë çka, por megjithatë jemi edhe një herë të paaftë për të zgjidhjen e shumë problemeve.
Po se i përket aparaturës, doktor Hulej, në repartin e emergjensës, si qëndron puna? Duke për cjell e curin, që shma herët, edhe tani, jemi me një pik ku kemi them pajisje paka shumë funksionale, më të mirat deri tani. Por me gjithat, gjithmonë shkenca shkon për para, teknologjia gjithashtu, kërkesat e njerëzve gjithnjëherë në më tepër, përsëri ka mungesa, por me gjithat, me ato që janë të nevojshme, ku i kemi domethënë të koncentrume në institucionin adekuat, në vendin adekuat, bashkëpunim me personelin adekuat, ne bëjmë atë që është më e mirë mundshme. Teknologjia normal, dhe ato janë mjetet e kushtueshme. Ne jetojmë me këtë shoqëri ku jetojmë, kemi shumë them të mira, po ka edhe vështirësi. Se edhe ne e dim çka janë aparatura mirë, i dim çka janë mjetet, megjithatë në bashkëpunim me them me stafi menaxherial të spitalit, normal ne vërejtet tona, respektivisht kërkesat tona, i parashtrojmë dhe se cili me mundësit ekzistuese ofrojnë. Thash kemi lëvizje për para, po shpresoj që në të ardhmen të bëjmë edhe më tepër, që edhe ne të kënaqemi më tepër me punën tonë, të ofrojmë shërbime edhe ma kualitative, më të shpejta, më të mira, por normal që edhe qytetarët tanë të cilët kanë besim në institucionet tona, respektivisht në personelin, përkundër edhe mangësive, edhe kritikave, edhe të gjithave, megjithatë duhet të bëjmë diçka edhe më tepër dhe të kuptohemi më tepër. Njerëz të them të një vendi, të një gjuhë, duhet të kuptohemi më tepër. Të bëjmë gjithmonë më të mirën e mundshme, nga se pa punë ekipore, pa marrëveshje, pa shtimin e ndërgjegjes, pa shtimin e them gatishmërisë për të ofruar ndihmë, por edhe të gjithë ata që kërkojnë ndihmë me ditë se çka bëhet në emergjencë, çka bëhet në institucione të tjera, që të informohen më mirë në institucionet tona, dhe mendoj se edhe ajo është një shkak që pritjet mos janë të gjata. Në emergjencë përpëtëm rasti emergjent, nuk mund të pretë shumë, mund të pretë më thonë me minuta, dersa nëse është një rast më i rëndë, dersa stabilizohet, por normal kemi edhe ekipe tjera shtesë që mund të kyçen. Them, kemi ndoshta mangësi, po punohet edhe duhet të them kënaqim me punët që janë, por edhe të nxisim që të ngrisim nivellet profesionale më atë. Shumë njëse e populatës për të gjetur edhe përgjigje për simptomat e ndryshme që ndjen nga temperaturat e larta, ose qoftë për të informuar më shumë rreth shëndetit, hapin portale të ndryshme në për rrjete sociale. Shumica prej tyre portaleve shkruajnë vazhdimisht edhe të tilla lajme si që mund të jetë në Kosovë janë përhapur infeksionet cilat nuk kanë shërim, infeksionet cilat nuk dihen janë përhapur së mundje të pazakonta. Doktor Hulej, se janë të vërteta këto informacione që i plasohen qytetarve sa i përket shëndetit? Unë e kështu kisha miu përgjeq në këtë, gjdo portal, gjdo institucion, gjdo gazetar, duhet të kuptohen me ekspertët. Nuk është mirë të jepën informatat. Edhe ju që më keni pritë të pak. Unë para se më ardhe që kom trajtu një rast që u dashtë shpejt të japë. Njerës du të kanë, kemi logikë, them kemi mend, kemi menquri, kemi përvoja, të kuptohemi më tepër. Nuk mund të flasun e ne më ndikuj tjetër. Është korekte që unë nëse mendoj se dikush e din më mirë këtë, du të afroj dhe të ajapi mendimin e vetë për personeli. Nuk po them që s'kanë të them dë vërteta, por është një korekci që ta sëqarim pak më tepër, ta kuptojmë më tepër. Hiq më larkë, unë kom shumë vite përvoj pune, po ndë njerë në vyjë një informat ta përsërisë, ta shof edhe njerë, a është që ashtu si kriova mendimin në fillestarë, edhe normal që ta përcaktoj ma qartë, edhe normal që ta, kur ta japish në opinion, le delë në formën finale. Nëse japim, them, një informat për një pacient, them, kështu ka qenë, ajo ndryshon, është gjendje dinamike, gjendja mund të ndryshon, dhe njëherë mund të marrin informatën në fillim, po mandi këtë gjithë të gjë është bon në regull, por ajo informat ka dalë, edhe njerëzit asaj i besojnë. Pra të ashtu pëthëm, kur vlenë të vlerësojmë diçka, dëbëmi ma
durushëm, të bëhemi më të sinqertë, të njohim dhe të respektojmë profesionalizmin e secilit, se kemi vlerë të gjithë në këtë shoqëri, edhe gazetari, edhe mjeku, edhe juristi, edhe ekonomisti, edhe çdo gjë, edhe çdo mjeshtri që secila ka vendin e vet. Por kur unë të flas në emër dikujt tjetër, mendoj se nuk është duhet të jemi më të vëmendshëm. Nuk po marr çasje kritike të bëj, se secili e din të vërtetën e vet. Edhe mua më dasht pak kohë që me të vërtet të marr edhe të marr një qëndrim, të marr një leje ose një përkraje nga institucioni ku vi, edhe normal që të bëj të përgjigjem shumë me gatishmërinë më të mirë që të ofrojmë një ndihmë qytetarëve. Të informohemi më tepër, të kuptohemi më tepër. Ka situata ku nuk kemi kemi ngutshmëri, po besoni që edhe me ngutshmëritë të tepër të arrijen efekte jo të mira. Pa dyshim që po. Zoti Hulaj, në këtë kohë zakonisht të gjithë vit kemi pasur edhe infekcionet të ndryshme, në fakt ankesa nga rishrat. Si që ndronë në si vjetë puna? Po, konkretisht puna e rishrave, qysh vite më parë, ato jenë trajtuar në institucionin e emergjensës. Pse me gjithatë kërkon një profesionalitet, kërkon një shkatësi, e normal personeli që ka punu aty me vite të tëra, edhe pse kemi aty ndërime, janë të aftësuar. Por, duke parë që punët, them në emergjensë, përshtohon me patologjit të ndryshme, normal, marveshje, them ministrore, marveshje në institucionet, ose respektivisht me bashkëpunim, me kuadrët tjera, është vendosë që rishrat mos të kërkojnë ndihmë në emergjensë, po të kërkojnë ndihmë në repartin infektiv. Ku është, dhe me thonë, nga sa ato përcjellin sëmundje infektive. Është më normale, edhe, po thonë, pak a shumë shkarkohet shërbimi emergjensës që të mbetet për shërbime edhe matë ma urgente. Por, qytetarët tanë e vërtet që kanë frikë edhe kanë pasu edhe matë e për frikë. Pse? Pse kanë dëgjue, vdicë një ani prej rishrave, u që regullu një gjendja shëndetësore dikuj tjetër, edhe shumë mirë më kujtohet se kam trajtu shumë e shumë raste. Vinshin me një panik të madhe edhe, dhe me thonë, nuk i jepshin një emergjensë të vërtet. Edhe pse kishim raste ma emergjente ku kërcënoi jeta, ata kërkojshin prej frikës që të trajtohen sa ma parë, edhe unë jam emergjent. Normal që konsideroj se situata epidemiologike që normal jenë ma kompetent epidemiolog të respektive shërbimi institutit kombëtar shëndetit publik të jep informatat, unë sa ko mujtë me lezur që ka, në më thënë, numëri është në rënje edhe aty në sëmundjeve virale të rëzikshme, por me gjithat tjenë ata ma kompetent që të ofrojnë institucionet edhe normal edhe institucioni juj mund të kërkoje një shërbim respektivisht një informat ma komplete edhe prej njerëzve adekuat. Unë tash vinë prej institucionit ku jam edhe mund të tregoj edhe të them këto ndryshime që e në bënë kohët e fundit. Për sëri, ne jemi në dispozicion të njerëzve, ka qregullime disa që nuk mund t'i eliminojnë për shembull në repartin gjeç, nëse ftohemi, nëse kërkojmë ndihmë të t'japim. Por njerëzit besohet që të kërkojnë ndihmë në emergjensë kur është me të vërtet situata emergjente, edhe në ato situata krijohen ndonjëherë të llovi, krijohen vështirësi, edhe ne kemi them vështirësi për t'ju dhënë të gjithëve me një herë ndihmën, por besoni që edhe ne mobilizohemi e japim atë që është më e mirë mundshme. Edhe thash unë mund të falenderoj ekipët, mund të inkurajoj, të përgëzoj edhe normal në përgjithësi stafin menaxherial edhe institucionet ku punojmë, që të gjithë me ndërgjegjen, me vendimin më të lartë, të bëhemi më të afërt me pacientët, t'ia vlerësojmë ato brengat që mund t'ia vlerësojmë, edhe të krijojmë normal një afërsi, një miqësi, një si qytetar të një vendi, si njerëz të kësaj bote. Zoti Hulaj, jemi afruar minutave të fundit sa i përket mysafirit në studio. Diçka për fund nga ana juaj për emisionin e mëngjesit dhe gjithë njerëzit që po ju ndjekin, që ne në këtë rast do t'ju quajmë pacientë të mundshëm. E vërtet, shumë bukur ju që sa bukur të ri artikuloni mirë këto tema, edhe ndoshta pak egzagjerova situatën, por me gjitha këto janë gjitha të vërteta, pacientë mund të jemi të gjithë, edhe unë. Dhe pse jam mjek, edhe unë mund të jam edhe mund të jam unë pacienti stomatologut, i një mjeku tjetër, i kështu me radhë, i kështu me radhë, praktikisht jemi të gjithë pacient. Nuk ka kurse, nuk ka ndër një qregullim. Po,
të bëjmë ne punën ashtu siç kishim dashur të na bëjnë na shërbim të tjerët. Sa më shpejt, sa më profesionalizëm edhe sa më me diagnostifikim, me shfrytëzim të, domethënë, pajisjeve, diagnostifikimeve adekuate. Që po dhe normal në mënyrë sa më etike, në mënyrë sa më bashkëkohore dhe mendoj se ne synojmë, synimet tona janë edhe po edhe jo vetëm me mbet aty ku janë, ne mundohemi të bëjmë atë që është më e mirë mundshme. Të gjithë qytetarët, të gjithë njerëzit që thash duke futur edhe vetveten në pacient, po thon, po të mundohemi të shkëmbejmë përvoja, unë të tregoj përvojat e mia dikujt, dikush të tregon të tjerëve, edhe gjatë përvojave të shumta që kemi si shoqëri, të shkëmbejmë edhe të marrim për njëri tjetrit, edhe ta ngrisim, të bëjmë më tepër për shëndetin tonë. Ngase si qytetar, të shëndosh, jemi më të dobishëm për shoqërinë ku ekzistojmë drejtë edhe punë. Andaj, një përshëndetje për gjithë, shpresoj se sa do pak të minutat juja, të institucionit juj, i shfrytëzum për të mirë, e di që detë është ose ocean, një urit nga mjekësia, nuk kam mujtë ndoshta diçka më tepër më konkret, por po them një përshëndetje edhe një dëshire imja që të ngrisim të gjithë, duke aluduar edhe për veti personalisht, të ruhemi secili me logjikën tonë, të largohemi faktoreve të rrezikut, të bëjmë një punë, mos ngutemi me çdo kusht ta bëjmë nëse mund të shtyjmë më vonë, nga se tash nëse në këto mujtë e verës kemi më shumë komunikacion, mund të lëndohemi më shumë. Të jemi më të vëmendshëm, më të kujdesshëm, edhe shpresoj se sa më të shëndosh jemi më të lumtur. Faleminderit shumë zoti Ulaj, faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë. Mendoj shosh, faleminderit edhe juve edhe shtëpisë tuaj për besimin që keni në institucionin tonë. Unë shpresoj përshëndes edhe kolegët bashkëpunëtorët ku punojmë, edhe uroj që edhe ata të gjithë secili prej neve të bëhemi më korrekt, më etik, më profesional edhe më të lumtur në jetë. Dashur miq që me mua në studio ishte doktor Sadri Hulaj, përgjegjës i repartit të emergjencës në Spitalin Renal të Prizrenit. Ne do të ndjekim Jehona Sopi në vazhdim dhe këngën e saj edhe këtë verë për të rikthyer sërish në studio.